Demokratët dolën për sëri me dokumenta. Shqiptarët dëgjuan vetë, se si aktori, jo vetëm nuk ishte vetë ofruar, por ishte gjetur, blerë dhe shantazhuar nga vetë drejtori I përgjithshëm I policisë shtetit, që e kishte paketuar të gatshëm e të përpunuar natën në prokurorin e krimeve të rënda. Atë që ka Fredi Elizoti tha në përgjimin që ju bë e vërtetojnë vetë dokumentat e këtij hetimi sipas Bardhit, si në materialin video të përgjimit të Elizotit, ashtu dhe në proces verbalin e marrjes së dëshmisë së tij nga prokuroria, data 1 qershor, ora 8 e darkës, si dhe prokurori që administroi dëshminë përputhen plotësisht sipas demokratëve dhe nuk mbaron këtu. Shqiptarët do të shohin me dokumenta zyrtare që hetimi nuk është bërë nga prokuroria, por nga varcit e Fatmir Xhafës në policinë e shtetit. Prokurorët vetëm kanë notarizuar çfarë I është dërguar nga varcit e Fatmir Xhafës. Kjo ka ndodhur me tre provat shkencore të administruara në hetim, të cilat mund të provonin versionin roz të Fredi Elizotit sipas demokratëve, dhe ato janë qelizat dhe tabulatet telefonike, si dhe akti I ekspertimit të zërit në audiopërgjim. Verifikimi dhe analizimi I qelizave telefonike të shtetasve Albert Veliu, Agron Xhafaj dhe Fredi Elizoti për të përcaktuar shkencërisht nëse në orën dhe datën e pretenduar, ku është realizuar përgjimi, kanë qënë apo jo në një vënd së bashku, I është dërguar për hetim nga prokurori pikërisht Fatmir Xhafës. Pra prokurorët I kanë kërkuar Fatmir Xhafës që të hetoj Agron Xhafën. Edhe verifikimin dhe analizimin e tabulateve telefonike për të përcaktuar shkencërisht komunikimet telefonike midis tyre I është deleguar për hetim nga prokurori pikërisht Fatmir Xhafës. Marrjen e mostrave të zërit të Agron Xhafës për të përcaktuar shkencërisht nëse zëri në përgjim është apo jo Agron Xhafës I ka marrë vetë Fatmir Xhafa. Është kjo arsyeja pse laboratori privat britanik ka konstatuar se kampionet e zërit janë të dobët, duke mos përcaktuar dot përfundimisht nëse zëri është apo jo Agron Xhafës. Theksojnë demokratët. E gjithsesi, kjo nuk përjashtoi konkluzionin se zëri Agron Xhafës është I ngjashëm me atë në audiopërgjimin Albert Veliut. Tani, një pyetje të thjeshtë. Pse prokurorët nuk kanë guxuar të verifikojnë përgjimin e Fredi Elizotit I datës 27 maj 2018, ku deklaron se ka marrë një ofertë nga pala tjetër. Kjo përgazmet Bardhin për të njëjtën arsye që Doni Kaprela, në krye të prokurorisë për krime të rënda, caktoi prokurorin Gentian Osmani në këtë çështje pa short si e kërkon rregulli. Janë të gjitha këto të dhëna përpos fakteve të njohura deri më tani, ato që vërtetojnë se Fatmir Xhafaj ka hetuar të vëllain Agron Xhafaj në një skenar të hartuar nga Edi Rama dhe të zbatuar nga strukturat shtetërore të një diktature mafioze e cila tashmë zyrtarisht ka nën kontrolle dhe drejtsinë, përfundon Silja Blu.